Një ditë më parë, teksa ishte edhe diel dhe mediat ndoshta nuk e kishin vëmendjen e dur, Parlamenti Evropian bëri publik një raport të detajuar se si po përdoret dezinformimi në Ballkan. Në vija të trasha, përfundimi ishte se i gjithë Ballkani e ka të egzageruar shtrembërimin e informacionit dhe kjo përdoret për interesat ndryshme. Evropa i ndan vendet në dy kategori. Një grup i madh ku hyn edhe vendet më të forta në rajon si Serbia, ka ndikim shumë të madh nga Rusia dhe përdorimi i informacionit të shtrembëruar përdoret për interesa gjeostrategjike afatgjata. Ndërsa tek vendet e vogla, siç është Shqipëria, konkretisht dhe Kosova, ky shtrembërim përmes mediave e informacionit përdoret, siç e thot tekstualisht Parlamenti Evropian, për interesa të quajtura meskine, lokalista, afatshkurtra. E thënë më thjesht akoma, politika në Shqipëri gënjen ose e përdor median duke e mbushur ato me informacione të shtrembëruara për të kaluar një palë zgjedhje ose për të hedhur hi syve publikut për një tender apo për një koncesion PPP. Ne do të kemi në një bisedë të ftuar në studio mbi këtë temë gazetaren dhe mikeshën e studios tonë, Edlira Gjoni. Edlira, mirëmbrëma. Përshëndetje, faleminderit. Dua të pyes ndryshe që në hyrje të bisedës. Nëse ti tani do të thoje diçka dezinformuese dhe përmes studios tonë ky informacion i shkon publikut, cili do të ishte interesi yt afatshkurtër? E bët tamam si Bashkimi Evropian, duke munduar që të testoni urat me pyetje të tilla provokuese që në fillim dhe në fakt ashtu janë edhe kërkesat që ata kanë bërë research që ka bërë Bashkimi Evropian, teksa kanë monitoruar të gjitha mediat, neve, aktorët mediatik në Shqipëri dhe në gjithë Ballkanin, ka qenë pikërisht me këtë jo tendencë, po me këtë mendje hapësi për të parë se si mund të përgjigjemi provokimeve. Nëse unë do ta bëja një diçka të tillë, largo zot, larg qoftë, do të ishte që të përfitoja një diçka timen personale afatgjat ose tënden, Arlin që më ke ftuar, ose të ndonjë njeriu që është shumë i afërt ose me të cilin më lidhin interesat në ekranin ku jam. Nuk e di nëse do të shkoja përtej kësaj ngushtësie, sepse që të unë të përhapja dezinformim për këtij ekranin në një nivel më makro, atëherë nuk do të dilte vetëm nga goja ime, po dilte edhe në mënyrë konsistente nga goja të gjithë speakerëve të emisioneve dhe në një kohë pakës më të gjatë që të quhet pastaj linjë editoriale e një televizioni që është shpifse. Pra unë do ta bëja për një sipas raportit, sipas logjikës së raportit, nëse unë do të bëja një diçka të tillë, do të ishte thjesht për një interes afatshkurtër, pak dritë shkurtër gjithashtu, edhe të një mendje të ngushtë që e përdor ekranin edhe hapësirën publike që ka për të dezinformuar për përfitime vetjake. Edhe kjo është ajo që nxjerr në parë raporti pak a shumë. Në fakt, përtej shakas që bëm në këtë hyrje, çfarë të bëri përshtypje më shumë nga raporti? Përmendja e emrave edhe do shikoja me një pozitivitet edhe për të duar trokitur gjithashtu, edhe duhet të fillojmë ta marrim si pikë reference edhe të zëmë mend, sepse emrat aty janë të qartë të shkruar e zeza mbi të bardhë dhe ishte edhe një shlerim shumë i madh që unë i lexova këta emra sepse na është dukur sikur gjatë gjithë vitit mos na kanë bërë syt apo veshët edhe mos e shikojmë me sy shumë kritik median, jo vetëm si propagandistike, por dezinformuese, ashtu si është cilësuar tamam në raportin që ka bërë Komisioni Evropian. Kështu që të gjitha përmendja e emrave konkrete është për mua një thirrje, një këmban alarmi që media duhet ta marrin, të bëjnë mea culpa, ato që janë përmendur aty po guxuan, le ta thonë që këtu jemi kritikuar, edhe do ta shikojmë pak më me interes këtë çështje. E di pse e them këtë, e them sepse kishte disa gjëra që ne mund i kemi diskutuar mes nesh jashtë kamerave, se në kamerë mundohemi që ose të ruajmë linjën editoriale të ekraneve ose të ruajmë pavarësinë tonë edhe individuale. Po jashtë kamerave unë e di që ne kemi diskutuar që në rrjetet mediatike është apo nuk është informacioni sakt X informacion, duke filluar që nga po ta shikoni raportin dhe ndoshta disa janë tragjedi për të ulur e për të qarë, por disa janë edhe për të qeshur, për shembull është quajtur dezinformuese dhe shqetësuese edhe fakti nga përmendja e disa televizione shqiptare në mënyrë të herpashershme, nëse janë apo nuk janë me origjinë shqiptare, një numër i madh aktorësh, sportistësh e atletësh që në media shqiptare qarkullojnë si me origjinë shqiptare dhe kjo shikohet si me shqetësim nga raporti, duhet parë edhe këto gjëra. Domethënë këto që na duken kaq sa për të kaluar radhën që në fakt nuk janë, dhe imagjino të ngjitemi më sipër tek shqetësimet që janë listuar në këtë raport, tek dezinformimi apo nxjerrja nga konteksti, edhe ajo që unë lexoja me më shumë shqetësim dhe të përmendur më shumë herë sa i përket politikës dhe shfrytëzimit të saj për ta përdorur median për dezinformim, ka qenë kontestimi i raporteve apo i dokumentave që vijnë nga Bashkimi Evropian dhe nga Komisioni Evropian. Paratjetërsimi i tyre ose nxjerrja vetëm e disa fjalive që interesojnë partive politike, bërja emisioneve duke u bazuar vetëm në një fjali, duke nxjerrë nga konteksti të tërë
orës dhe mbi të gjitha kur vjen puna për të kontestuar raporte apo fjalime që nuk i pëlqejnë qeverisë së sotme, atëherë ato kontestohen. Edhe kjo quhet si dezinformim apo quhet edhe si sulm ndaj fjalës së lirë. Një shumatore shumë interesante në fakt Arlindi. Unë do i ftoja gjithë kolegët e medias ta lexonin me laps në dorë. Ti po bën një pasqyrë ku po shohim detajet, pra mënyrat se si ndodh. Kemi ne një ta ashtu quajtur formulë klasike tradicionale të dezinformimit me qëllime në backstage apo ka edhe mekanizma të tjerë, mjete të tjerë? Klasiket që janë në Shqipëri edhe janë bërë të hapura fare, sepse ne nuk kemi llogaridhënie, kemi watchdogs, kemi ata që kërkojnë dhe kontestojnë informacionin politik të dhënë përmes medjave të saktuara, por nuk marr përgjegjësi njëri dhe kështu që vazhdon rrjedha e informacionit të deformuar ose të tjetërsuar, sikur të ishte diçka shumë e zakonshme. Dhe ne dimë shumë mirë që forma më klasike e dhunimit të informacionit, do thoja, unë jo vetë deformimit, po dhunimit të informacionit, është hapja e kanaleve qeveritare, shtetërore, sikur të mos mjaftonte fakti që disa kanale kanë dalë vullnetare, partizane, pioniere të mbrojtjes së ligjit së qeverisë, dhe kjo ka ekzistuar në çdo qeveri. Tani kemi edhe një hap më përtej që qeveria ka marrë vetë iniciativën që të hapë një televizion ku flet për veten. Kjo është telekryeministria. Unë i them Telebashkia, një televizioni tjetër që është përmendur goxha shpesh në raport si shkelëse të drejtës së informimit, dezinformimit, propagandistimit, heqjes së informacionit, përzgjedhjes së informacionit të dhënë në një mënyrë të caktuar, veshjes së tij me ngjyra të veçanta, që të gjitha këto neve na është mësuar veshjet dhe shfrym vetëm duke ndrruar kanalin, po nuk është kjo metoda. Në Shqipëri janë shkëlqyer shumë organizatat që merren me kontrollin e medias, me edukimin mediatik. Unë shikoj që më shumë se sa departamentet e gazetarisë bëjnë trajnime për gazetarët, organizatat ose vetë mediat që janë, gazetaria është një trajnim që merret në vendin e punës më shumë se sa merret nëpër fakultete, dhe unë këtë nuk e fal më, më thënë fillimet e veta mund të ishte kështu, më thënë që ti pranon atë që të vjen, por tani me kaq shumë mundësi komunikimi sa ka, nuk mund të lejojnë propagandën që të zaptoj televizionet kombëtare që janë përmendur në këtë raport, dhe forma për të cilën të pyete Arlind, nuk është më klasike, është propaganda. Pra ti zgjedh informacionin që ti do dhe e shet sikur është i ktill dhe kemi një rritje të frikshme të numrit të ekraneve ose të medias që është e gatshme që ta ofrojë propagandën. Sigurisht në shkëmbim pastaj shpjegohet në raport se pse bëhet kjo, bëhet në shkëmbim të lidhjeve që kanë këto ekrane që bien pre propagandës me përfitime të tjera biznesi kryesisht nga qeveria. Pra propaganda është e para, e dyta është nxjerrja e informacionit nga konteksti, që e përmenda pakës më përpara, dhe përdorimi i këtij informacioni në bazën që siç i intereson medias. Kemi pastaj keq informim sepse nuk është kuptuar mirë ajo që thuhet në dokument, dhe kjo është pastaj që nuk i falet fare medias, pra jo vetëm nxjerrje nga konteksti, por përdorimi komplet i gabuar i informacionit të dhënë veçanërisht. Mos harrojmë që monitorimi është bërë për lajmet që kanë të bëjnë së tepër me Bashkimin Evropian dhe me vlerat e Bashkimit Evropian, me Komisionin Evropian dhe me gjithçka që vjen nga bashkësia që ne kërkojmë që t'i bashkohemi. Pra, jo vetëm i nxjerrim nga konteksti ato që nuk kuptojmë, por edhe i fusim në një kontekst siç i duam ne dhe themi që kështu ka thënë Bashkimi Evropian. Kjo fjali është përmendur shumë shpesh në tabelën përmbledhëse që ata kanë bërë. Prandaj them që duhet të jetë një këmbën alarmi, se nuk është diçka që i themi në studiot tona, është një diçka që shqetëson persona të tjerë përtej informacionin e fjalëve të cilëve ne tjetërsojmë. Edhe kjo është një shenjë, le ta themi, kjo është një shenjë amatorizmi në media, që ti të keq përdorësh informacionin, ta marrësh nga konteksti, ta vendosësh diçka tjetër, ta shpjegosh siç e kupton ti, jo siç e kanë thënë ata. Në raport ndërkohë vihet re ndikimi shumë i madh i Rusisë dhe më pak i Kinës në Ballkan, dhe pikërisht duke ndikuar përmes shoqërisë civile për të dezinformuar publikun, sidomos në lidhje me integrimin evropian. Ajo që tërheq vëmendjen ndërkohë është pasazhi ku thuhet se investohet shumë tek grupet skeptike të cilat artikulojnë me forcë se Evropa është shumë larg nesh dhe ne jemi vite dritë larg saj, ndaj mos shpresoni shumë. Dhe kjo e demoralizon popullatën e Ballkanit në raport me Evropën, dhe kështu me sa duket Rusia ka më të lehtë të ndikojë. Tani pyetja jonë është cila është kjo shoqëri civile që e bën këtë? Dhe nga ana tjetër, Evropa meqense ditë ka këtë problem rus, pse nuk e tregon me shumë dashuri?
Okej, po tash që kemi vëmendje raportin në këtë pikë, nuk i referohet Shqipërisë më shumë se sa fqinjve tanë që e kanë edhe më të thellë edhe marrëdhëniet me Rusinë edhe ndikimin rus. Për Shqipërinë mendoj që kishte më shumë pika dhe piketa ku shqetësimi qëndron për marrëdhëniet tona dhe referencat tona me Turqinë dhe jo vetëm përdorin informacionet, por edhe modelet politike që janë ndjekur, edhe besojeni apo jo, edhe kjo puna e pandemisë tani së tepërmi edhe ne japim lajme për shëndetin dhe fluturimin e ambulancave charter drejt Turqisë, dhe në pamje të parë duket si një informacion i padëmshëm që vërteton se ku shkojnë shqiptarët për të kuruar, po nga krau tjetër, e thënë në mënyrë të kaq të përsëritur, ajo ushqen, më thënë, këtë idenë e lidhjeve më të afërta të Shqipërisë me një vend të caktuar. Jam duke sjell vetëm shembull, ja. Edhe po të marrim për influencën e Rusisë dhe shqetësimin që ka ngritur raporti, është, siç thash pak më përpara, më së tepërmi i lidhur me fqinjit tanë, me Serbinë kryesisht. Aty ka më shumë piketa për mënyrën se si zbuten lajmet që vijnë, jo lajmet, por ndihmat ose bashkëpunimet ose gjithçka që ndodh në marrëdhënie me shtetin rus, edhe shikohen pak, kanë filluar të shikohen pakës jo vetëm me skepticizëm, por edhe me më pak frymë pozitive, madje edhe më të pakta në numër, duhet parë edhe hapësira, edhe gjatësia e lajmit, edhe gjatësia e kronikave, edhe fryma e transmetimit të tyre që jepen në televizionet fqinje. Dhe ata kanë vënë në re aty me shqetësim që është ulur tempi pozitiv dhe gjithashtu kronikat për Bashkimin Evropian janë disa herë më të shkurtra se sa kanë qenë pak vite më përpara, dhe çuditshme është që edhe fqinjit tanë janë me negociata të hapura dhe vazhdojnë që të shkruajnë kapitull pas kapitullish me Bashkimin Evropian. Kurse për Shqipërinë shqetësimi qëndron tek dezinformimi që bëhet veçanërisht sa herë që ka lajme ose vizitor të Bashkimit Evropian në Shqipëri dhe keq përdorimit të lajmeve në kontekstin siç i preferon secila prej palëve, që bëhen sikur është zot i deklaratave që vijnë nga Bashkimi Evropian, dhe shqetësimet mbi Rusinë dhe mbi Turqinë, do të thoja më së shumti, vijnë për shkak Rusinë jo dhe aq, por vijnë për Turqinë për shkak të notave jo realiste janë cilësuar në raport, edhe pak më tepër pozitive se sa realisht ato mund të jenë. Konkretisht, sot Evropa nuk mundi dot as ta përmendte emrin e Shqipërisë dhe të Maqedonisë së Veriut në samitin që do të përcaktonte kornizën mbi të cilat duhet ecnim ne për procesin e integrimit. Pra, javën e ardhshme që ne prisnim të thuhet diçka, nuk do përmendemi fare. Gjermania thuhet se dështoi në këtë proces, sipas interpretimeve dhe analizave të ndryshme. Tani, ta sillim këtë lajm kuadrin e raportit të Parlamentit Evropian për dezinformimin, si do dezinformohet publiku nesër nga palët politike për këtë lajm? Si do dezinformohet publiku jon? Po. Pyetje e shkëlqyer. Dhe jo vetëm për mua, edhe për ne, po pyetje shumë e shkëlqyer për Bashkimin Evropian dhe për ata që e kanë monitoruar dhe për ata që kërkojmë që ne të kemi mbulim vetëm pozitiv për Bashkimin Evropian. Unë nuk e besoj që Shqipëria ka vuetur as për mbulim pozitiv, as për dashamirësi, as për mirëkuptim të mënyrës se si shqiptarët janë ofruar apo e kanë parë si dritën jeshile Bashkimin Evropian. Tani kur të vjen një moment i tillë, pasi jemi lodhur pas kaq shumë kohësh dhe kemi raportuar qershor dhjetor, kjo qeveri, ajo qeveri, dhe të vjen një përplasje e këtill, mbas dushit të ftohtë që kemi pësuar në 2019 në vitin e kaluar, nga Olanda, nga Franca dhe nga Danimarka, që u mundua ta amortizoj Gjermania. Dhe tani të vjen një moment i dytë ku ne as nuk do të përmendemi më, se vjet mos harroni që u munduan të amortizonin duke thënë që ishte një fakt që Shqipëria u vu me Maqedoninë, se mund të kishte ikur njëra më përpara se tjetra, dhe tani duke i veshur fajin pandemisë edhe situatës globale, vendosin që të mos flasin më fare, si të themi justifikohen me faktin që gjithë Bashkimi Evropian, ashtu si kundër gjithë globi, është duke u përballur me këtë pandemi dhe nuk ka vend për të folur për zgjerimin. Mirë po, ti je shumë të drejtë kur thua si nuk do ta dezinformojmë ne publikun kur të na vijë radha që të mos na përmendin. Atëherë, sepse ne palët i kemi gati, pra një krah do ta shoh gotën gjysmë plot, tjetra do ta shoh gjysmë bosh. Që unë nuk e di. Dihet apo jo? Po, dihet edhe do të përmendin faktet që na ndëshkoi tërmeti, na ndëshkoi pandemia, na ndëshkoi paga e luftës. Janë çështje të brendshme të Bashkimit Evropian. Janë lodhur, po të gjitha këto arsyetime janë të ezauruara.
Unë nuk besoj që ne kemi më fytyrë që t'i dalim publikut shqiptar përpara, si media shqiptare të paktën, edhe të mbulojmë, se jemi munduar në të kaluar, po tani s'ka kuptim që të mbulosh më ose të shestësh, se tani dhe i kuptojmë arsyetimet që na vinë nga Bashkimi Evropian. Tani ti pak më përpara theme shumë të drejtë që në raport ka dalë fakti që shqetësues që ka disa mbulime jo shumë pozitive që i bëjnë qytetarit e Ballkanit Perëndimor të jenë të demoralizuar sepse shikojnë sikur Europa është vite dritë e larg dhe për këtë na e paska fajin media. Më kalova në krahun tjetër tani. Pasi i dhash një panoramë të plotë gjithë raportit, tani të flasim cilat janë pikat ku ne nuk kemi faj, ku media edhe gazetarit e Ballkanit Perëndimor nuk kanë faj. Si mund të themi në ndryshe kur ty të vjen një lajm i tillë, se ja ku përplasemi. Për shumë vite kemi thënë, kemi dalë në krah ides edhe kemi mbështetur, po okay, pas ka enlargement fatig në krahun e Bashkimit Evropian, po në Ballkanin Perëndimor nuk ka një pritje fatig, nuk ka një lodhje që ne jemi duke u trajtuar prej vitesh si eksperiment. Tani ose je pjesë e Bashkimit Evropian ose nuk je, ose ke një të ardhme këtu ose nuk ke. Na ashtu në 2003 në Selanik vajtën në 2003 tani njerëzit që kanë lindur në 2003 janë studentë në Bashkimin Evropian. Ata që kanë qenë foshnja në 2003 po hynë në Bashkimin Evropian për të qenë student. Shqipëria akoma vazhdon që të presë se cili do të jetë lajmi i radhës. Është e pafalshme. Jo Shqipëria, Shqipëria është fundi i kavallit së bashku me Maqedoninë, po edhe Serbia që ka ecur pak më përpara që është nga 2014. Prandaj unë shikoj të vështirë që si mund të jemi ne pozitiv dhe çfarë mund të themi akoma pret dhe cili ishte justifikimi i radhës që mund të ketë media shqiptare karshi qytetarëve të vet për të thënë prisni tani se Bashkimi Evropian ka ca probleme, kështu i ka ca punë të vetat edhe do të na kuptoni. Po është edhe një diçka tjetër që nuk duhet ta harojmë. Kur media është munduar shpesh që të thotë të shpjegojë dhe lodhjen e zgjerimit dhe problematikën e brendshme të Bashkimit Evropian, ju duhet të shikoni edhe ne të gjithë bashkë, duhet të shikojmë edhe deklaratat që kanë ardhur jo shumë dashamirëse, veçanërisht vjet 2019, dhe shikoni vendet që nuk janë dashamirëse ndaj Shqipërisë, që thonë tek e fundit çfarë detyrimi kemi ne t'ju të pranojmë. Unë i shikoj edhe këto deklarata sepse ato vijnë nga Parlamenti Evropian, vijnë nga eksponentë që janë pjesë e Bashkimit Evropian, nuk nga përqyer as pak kur është thënë në 2019 që Europa mund të bëhet një klub elitar, kështu që a kapu nuk ka vend aty për Shqipërinë, ose që tani janë duke përdorur rrëshqitjen nga demokracia të Urbanit, të Hungarisë dhe të vendeve të tjera dhe për efektin e tyre duhet ta psoj Shqipëria. Pra duket sikur bëhet jashtë më shumë në kërkim të arsyeve të mos na pranoj, sesa të shikoj se çfarë hapash mund të kemi bërë ne përpara edhe në fund të fundit merret një vendim edhe për këta 17 milion banorët që kanë ngelur në të gjashta vendet e Ballkanit Perëndimor. Edhe diçka të fundit përpara se ndajmë të lira. Ka raporte, studime, pyetësor, anketa me radhë, media është si është, por shënjestra në fund edhe informacioneve të shtrembruara, dhe atyre të drejta, dhe atyre realiste, kanë qytetarin apo jo, i cili kanë përshtypjen është i ndërgjegjshëm se kush është e vërteta dhe si është realiteti apo jo. Mendon se do të jetë qytetari ai që do të lodhet, pra qytetari shqiptar që do të lodhet në raport me Bashkimin Evropian dhe i solla këto sondazhet të cituara her pas here edhe nga ambasadorët e rëndësishëm vendin tonë për integrimin. Pra ne duam 99% integrimin. Tani çfarë do të ndodhë? Jo më 99%, me duhet theksuar kjo, 99% ka qenë atëherë në 2003, kur për herë të parë u përmend që ne mund të kishim një dritare të hapur drejt Bashkimit Evropian. E po të shikojmë 2004, kur është nënshkruar për herë të parë partneriteti i Shqipërisë me Bashkimin Evropian, është thënë që për 10 vjet Shqipëria do të jetë pjesë e BE-s në 2004, atëherë asaj kohe Ministria e Integrimit ka nënshkruar këtë marrëveshje që për 10 vjet na bënte ne pjesë të Bashkimit Evropian, pra që në 2014 ne duhet ishim pjesë dhe ne sot duket sikur jemi më shumë larg se sa afër Bashkimit Evropian. Unë nuk e besoj që janë qytetarët shqiptarë ata që lodhen, sepse ata janë të parët në fakt që me mënyra nga më të ndryshme mundohen që të jo vetëm të shkojnë në vendet e Bashkimit Evropian e të studiojnë, por përveç asaj fiaskos që patin në 2015 një diçka orkestruar për punën e azilkërkuesve në Gjermani dhe në Francë, mendoj që nuk është tipike shqiptare, ka qenë një diçka e menduar nga mbrapa, që i ka bërë keq imazhit të Shqipërisë. Unë besoj që familjarët dhe individët shqiptar janë duke shkuar në vendet e Bashkimit Evropian me forcat e veta, me i dëshirën për t'u integruar, mësojnë më shpejt nga të tjerët gjuhën, gjejnë punë. Nuk jemi duke folur këtu për përjashtime, sepse ka përjashtime çdo komb, por nuk është Shqipëria ai kombi që eksporton në Bashkimin Evropian në vendet e tij as lodhje,
as zhvlerësim të vlerave të Bashkimit Evropian, as keq interpretim të tyre, përkundrazi i kemi përqafuar me sa kemi fuqi, qoftë si individ, qoftë si media, qoftë si komb, dyshoj pak si politik, se politika luan lojën e Bashkimit Evropian, por si individ me që më pyet edhe si qytetar, unë besoj që ne eksportojmë në Bashkimin Evropian. Heqim eksponentet e atë më pak se 1% që merret me krimin. Pjesa tjetër e shqiptarëve dërmuesve janë studentë shumë të mirë, janë familjarë të përkushtuar, punojnë në punë që nuk pranojnë të punojnë familjarët e tjerë të vendeve të Bashkimit Evropian, nuk i zëm shtëpinë askujt, nuk i zëm vendin e punës askujt, mësojmë shumë shpejt gjuhën, nuk krijojmë geto, nuk ka në asnjë vend të Bashkimit Evropian geto me shqiptar. S'ka. Ne integrohemi aty ku janë vendasit, shkojmë në shkollë me ata, punojmë, paguajnë taksa dhe e marrim menjëherë frymën edhe ngjyrën e vendit, ngjyrën në kuptim ngjyrën e kulturës dhe të sjelljes, edhe të jetesës së të kontribuimit në vendet ku ne shkojmë. Kështu që nuk janë qytetarët shqiptar ata që do lodhen, përkundrazi ata do ta gjejnë gjithmonë rrugën për të vajtë në Bashkimin Evropian. Gjithnjë kënaqësi biseda, zonja Zotrinj, ishim me Edli Ragjonin.